Edhe pak dit në ndajnë nga Krishtindja, pra sot jemi datën 15 djetorit dhe ne të Krishtinë Ortodoksë kremtuam një shenjtor të dashur, Shën Eleftherin, i cili ka lidhje direkte me vëndin ton, ma Arbërin, me Ilirin, sepse ai ka qenë peshkop në Iliris me qëndër në Vlorë. Dhe në qo se keni lexuar dhe Sinaksarin, ai ka qenë peshkop në moshë shumë të re, në moshën 20 vjeç, një gjë pa zakont, sepse duhet të jesh në një moshë të madhe të pjekur për të qenë një episkop, por Shën Eleftheri ishte pavarësisht moshës, ishte pjekur në frym, dhe ai u tregua vërtet një episkop dhe një hierot dëshmor. Ne dim që u arrestua, u martirizua në Rom bashkë me nënën e tij Anthea dhe trupi i tij thuhet se është varrosur në Vlorë, lipsani i tij, por nuk dihet vendi ku është lipsani i Shën Eleftherit. Është shenjtë mbrojtës për Vlorën, për Ilirin, për Shqipërinë, është shenjtë që ka jetuar dhe e ka shenjtëruar këtë vend me fjalën dhe me jetën e tij. Prandaj duhet dim se Shqipëria është një ose më mirë themi kisha në Shqipëri është një kishë apostolike që në shekujt e parë. Prandaj dhe ka rezistuar të gjithë sulmeve, edhe ateizmit, komunizmit që shkoi dhe do qëndroi deri në fund sepse ka themel apostolik. Por ajo çfarë duhet të them është se shenjtorët na përgatisin për të ofruar ngjarje së madhe të Krishtindjes. Janë si ata gurët kilometrik që na tregojnë distancat për të ofruar destinacionin. Kështu që po të lexoni shërbesat fetare të kishës dhe kësaj që neve kremtojmë një shenjtor, çdo ditë kremtojmë një shenjtor, por shenjtorët që janë afër Krishtlindjes, brenda me troparet ose me këngët që u këndohen shenjtorën në derë të tij, thuhen edhe tropare për përgatitjen që duhet bëjmë me afrimin e Krishtlindjes. Dhe përgatitjet kanë filluar që në datën 6 dhjetor, sepse data 6 dhjetor që është dekretja Shën Nikodhës, që edhe si fari hap atë, si them, përgatitjen për Krishtlindje, edhe nga ana simbolike. Do me thënë që ne të Krishtë Ortodoks në datën 6 dhjetor në shpitona improvizojmë grashdin, që është ikona e Krishtlindjes. Ka yrë dhe tradita e pemës, që nuk është e Krishtere Ortodoks, që tradit e marë nga perëndimi, por sot është bërë dhe një pjesë e traditës së Krishterë Ortodokse. Nuk po themi që mos ta vini pemën, por gjithmonë këmbgulim se çdo gjë duhet i dedikohet Krishtit. Prandaj edhe pema ka nevojë për shenjën e Krishtit, për shenjën e kryqit. Në qoftë se një pemë nuk ka shenjën e kryqit, ai mund të jetë çdo gjë, po pemë kushtuar Krishtindjes nuk është. Pra, ose mund të shkojë edhe një simbol pagan, sepse paganët besonin dhe adhuronin pemët e gjelbëta, siç ishin edhe brelli ose pishat, dhe mendonin se ishin vendet e zotave. Kështu që duhet kemi kujdes sepse simbolet që mbajmë duhet ja udim kuptimin dhe qëllimin që ato kanë dhe informacionin ose si them frymëzimin që na japin. Sepse pa dashur, në qëpëse vëjmë simbole thjesht që si audin kuptimin për hirë të rutinës dhe anës komerciale, atere ne bëjmë një dëmë shumë malë, sepse dan nga dalë humbasim frymën e Krishtlindjes. Bëjmë Krishtlindje pa Krishtin. Këto gjëra duken pak të vogla dhe disa njerëz nuk japin rëndësi, madje i duken kështu në fiksime, por nuk është kështu. Në qovë se neve lexojmë në Ungjill çfarë ka thënë Zoti, duhet të tregojmë shumë kujdesshëm në gjërat e vogla. Si tha Krishti, po ishte besnik në gjërat e vogla, do jesh në besnik në gjërat e mëdha. Dhe nëse ti toleron në të vogla, toleron në të mëdha. Po shikojmë shenjtorët, ata siç ishin shumë serioz me gjërat e mëdha,
problematikat e kishës, po ashtu ishin edhe me gjërat e vogla. Lexoni për shembull shenjtorët e kohës, Shën Paisin, Shën Porfirin, Shën Jakov Caliqesin, ose atë Efremin në Arizonës. Do me dhënë, ata flisin dhe për detaje shumë vogla që do të kishim kujdes në jetën shpirtërore, sepse thuhet një shprehje, djalli fshihet te detajet. Djalli gjen gjërat që nuk i japim rëndësi dhe kujdes ose të çara dhe atje futet dhe ai kërkon të transformojë të gjithë besimin ton. Tak. Pra, djalli nuk është budalla që na vit na thot tani që un jam djalli me brir dhe un dua t'ju largoj nga fryma e krishtlindjes. Dua t'ju çoj në një fest pagane, thjesht në të ngërna dhe në të pira, në dhurata për njëri tjetrin, por asnjë dhuratë për Krishtin. Po e tha djalli këtë publikisht, patjetër që neve do ta kuptojmë se kjo është një, si them ne nuk mund të shkojmë pas djallit, është mashtrim. Por djalli nuk e bën këtë. Ai është babai gënjeshtës. Domethënë ai futet në mënyrë të padukshme tek gjërat që ne kemi më qef, që njerëzit që kemi më afër, ato që duam më shumë. Dhe nëpërmjet tyre ai kërkon na shtrëmbëroj besimin. Siç bëri dhe me çiftin e parë Adami dhe Eva. Pra djalli hyri tek gjarpri, se gjarpri që kafsha që ishte më intelektuale nga instikti i kafshës, dhe foli me gruan dhe pasaj mandë gruas foli dhe me Adamin. Edhe i oshi me pemën që ëngër frutin e të mirës dhe e të keqes, dhe më katuan. Prandaj të bëjmë kujdes në gjërat e vogla, të mbajmë simbolet të krishtera, të mbajmë traditat të krishtera. Dhe unë kam thënë dhe përsëris, çdo familje e krishterë ortodokse duhet në shtëpi të ketë improvisuar grashdin, sepse aty tregohet vërtet vendi ku lind Krishti. Dhe aty vërtet katekizohemi ne me mesazhin e lindjes së Krishtit në një grashd, në një shpell. Dhe patjetër ajo ka dhe kuptim simbolik. Ne nuk po i bëjmë vend Krishtit që të shkoj tani te grashdi që ke improvisuar ne të lindet. Jo, po ajo na tregon ne ku lind Krishti. Dhe çfarë na tregon ajo shpella sot? Na tregon zemrën tonë. Ë? Pra, na tregon atë siç ishte ai grashdi një vend i ftohtë, i pisët, i papërshtatshëm që të lindet një fëmijë, aq më tepër biri i Perëndis. Kështu është dhe zemra jonë, një vend i papërshtatshëm, i ftohtë, ë, me mungesën e dashurisë, me lakmi, me çmir, me urrejtje, ë? Me pasione, një vend i pisët, po atje kërkon Krishti të lindë, në zemrën tonë. Pra nda i thot, hape zemrën, ashtu si që ke, unë do vit të lindë aty. Pra, duke parë grashdin, mëndje në shkon të vetja. Plus që neve mund të mësojmë dhe fëmi tanë, ku lindi Krishti. Pse lindi Krishti në një grasht? Pse mund të lindë ai në një shpi, në një hotel? Ha? Mund të bënd të këtë. Zoti bën gjithë shka. Jo, lindi në një grasht, sepse grashdi është shembulli i varfëris dhe i porosisë të skajshme. Pra Zoti e përuli vetën vajti deri në fund, për të qenë mbreti i të varfërve. Pra ndaj dhe Krishti lindi në një grasht, edhe jo më kotë. Për shembull aty vendosesh ishin edhe kafsh, si një qinj që është simboli i Krishtit, qinji i Perëndisë që shtyën mëkatet e botës. Po ishte edhe një ka, ishte edhe një gomar. Jo më kot janë dhe këto kafshët, sepse dhe ato kanë simbolikën e tyre. Profeti thoshte, kau e gomar i njëf të Zotin e vetë dhe kau grashdin e ti, kurse Izraeli nuk e njëf të Zotin e ti. Do me dhenë, duke parë këto kafsh, neve duhet mendojmë se duke gënyrë nga fruma e botës, nga dëngjitur me gjërat e kësaj bote, kënaqësitë e kësaj bote, me materien që nga hiç i ka ardhur dhe në hiç kthehet, neve humbasim kuptimin e të qenit njëri, por dhe komunikim me Zotin. Ne jemi qenie intelektuale që duhet komunikojmë me Zotin, por ne kthehemi si kafshë instinktive vetëm të hamë e të pimë. Por shikoni se si profeti thotë, edhe kau e njef grashdin e vetë, edhe gomari të Zotin e vetë, njëri jo, pra mund të arrijë më poshtë se kafshë njëri jo. Pra ndaj i them këto, që të gjitha këto simbolika që gjendet tek grashdi, kanë domethënien e vetë. Edhe çfarë të ju jep juve pasaj, kur thjesht vini një pemë, çfarë ju kujton pema? Aq më tepër kur ai nuk e ka shenjën e Krishtit, kryqin,
po ka një yll, edhe me 5 cepa, me një yll që na kujton komunizmin, një yll që është një shenjë okulte, pa tjetër që ajo thot asgjë. Edhe ti thu, po festoj Krishtlindje, po ku e ke Krishtin, dhe nga ana simbolike në shpinë tënde, ku e ke? Ku e ke? Nuk e shikojmë asnjë vend. Prandaj, do të festojmë Krishtlindje me Krishtin, duke filluar që nga simbolet, që ne kemi filluar t'i vendosim që në datën 6 dhjetor. Por, nuk do qëndrojmë vetëm të simbolet. Dhe diçka tjetër, unë e di që ka filluar dhe e shqetësimi, së dhe unë kam familje, shqetësimi për dhurata. Qarë do blejmë prindit fëmijet, po fëmijet t'i blejmë prindere ku janë i mosh më të madhe, qëfar t'i blejmë të afrëmve, qëfar e miqve, atyri që i ndjemi të detyruar, atyri që jemi mirë njojtës, e tjera, tjera, atyri që kemi interesa, se njëri ushtë i përzirë, që t'i blejmë, themi, që t'i blejmë, t'i blejmë këtë, t'i blejmë atë, dhe ka yrë shqetësimi. Por, pak ndalojnë, themi, more, që do t'i japim Krishtit, sepse Krishtlindja është festa e Krishtit, është ditëlindja e Krishtit, nuk është ditëlindja jonë. Është si kur ta kaftuar dikush neve në i ditëlindje, dhe në vëndjë ne të mendojmë se qëfar dhurate do t'i qojmë ati që na kaftuar, ne mendojmë qëfar dhurate do marim për vete. Ose qëfar dhurate do t'i japim njëri tjetrit, duke arruar se ditëlindjen e ka dikush tjetër. A është ofendim kë? Mendojni, improvizojni në mendjen tuaj këtë, që shkoni në një vënd, që dikush e ga ditëlindjen, mos t'i flisni fare ati, mos merni fare me atë, merni me veten tuaj, me njëri tjetin dhe atë të haroni. Ska ofendim më të madhë. Shumë dihet edhe Krishti në Krishtlindjet që festojnë njerëzit me frymën e botës. Mirë ata që janë jashtot, mirë ata që janë të turmës, thot Zoti. Po juve që jeni të shtëpis, fëmijët e mi, vëllezërit e mi, festoni Krishtlindje pa mua. Çfar dhurate keni menduar të më bën juve? Edhe unë ja, po ju them juve, edhe atyri që na shikojnë dhe dëgjojnë. A ka menduar për një dhurat për Krishtin? Për ditëlindjen e Krishtit? Nuk e di. Do thoni juve, çfar t'i blejmë? Hajde të mendojmë. Qa do? Do Krishti, qa t'i qëmë? T'i qëmë ushqime? T'i qëmë roba? T'i qëmë lodra? Qa t'i qëmë? T'i qëmë lek? Qa t'i qëmë? Jo. Krishti nuk do asnjë nga këto. Sepse ai është Zotë dhe njeri, si them, i përmbushur në të gjitha dhe nuk ka nevoj për këto. Nuk ishte nevoj as kur ishte foshnje i vogël, pavarësisht se mungoni edhe gjërat më imediate, edhe të shenjta gjeti disa gjëra rrethanore, do me thënë sa recka, i grisi dhe i bëri i lidhja të, e bëri si shlidhe në lidhet fëmija, dhe vendosin në garazh se nuk ishte vend tjetër më të ngrohtë e më të pastër në atë shpell. Krishti kaloi gjithë ato peripeci. Ska më nevoj tani. Por Krishti ka nevojë për dhuratat tona, të cilat ai vetë na ndihmon që t'i zgjedhim. Unë kam thënë dhe do ta përsëris, në jetën e Shën Jeronimit, tregohet kjo ngjarje që është mirë ta kujtojmë çdo Krishtlindje. Në vigjilje të festës Shën Jeronimi qëndronte në adhurim në shpellën e Betlehemit, aty ku ka lindur Krishti. Është shpella ku ka lindur Krishti. E nderojnë krishterë ortodoks dhe krishterët në përgjithësi. Po krishterë ortodoks në veçantë është një jurisdiksion e kishës ortodokse. Aty shfaqet Krishti fëmijë, shenjtori dhe i thot Jeronimi, thot, çfarë do më japësh për ditëlindje? Çfarë ke menduar? Mendoni se si u gjendi Jeronimit, të flasi Zoti dhe thot qa do më japësh. Qarë t'i japi, tha Zoti, nuk di. Qfar kam ti me t'a kam dhënë ty s'ti. Po prap Krishti këm gullët edhe thosht e dua një dhurat nga ty, dua diçka tënden. Edhe pa tjetë që Jeronimi nuk po e gjendë do dhe Krishti e ndimoj. Jeronim dua mëkatet e tuat. Mi jep këto si dhurat për ditëlindjen time. Pra Krishti qfar kërkon nga ne? Kërkon dhuratën e mëkateve. Si thot dhe apostull Pavli, dhe ai që nuk ishte bërë mëkat, u bë mëkat për ne, që ne të bëjmë drejtësia e Perëndis për të. Ai që ishte bekim u bë mallkim, që ne të shpëtojmë nga mallkimi i Perëndis. Krishti erdhi të marrë mbi vete mëkatet tona, e të shfuqizojë me gjakun e tij. Të njëjtin gjë kërkon dhe tashti.
Ajo që neve na ndan nga Zoti janë mëkatet. Nuk na ndan nga Zoti as pisliku i trupit, as e palara, as pa rregulluara e shtëpis, as e pa lyera e shtëpis, nuk e di. Kto s'kan asnjë vlerë, se nuk është pislik ky. Por pisliku i vërtet është mëkati. Atë Krishti nuk e duron dot. Tek ata njerëz ai nuk afro dot. Tek ato shtëpi ku ka mëkat ai nuk hyn dot. Jo se s'do, po nuk hyn dot, se Zoti është i shenjtë, është i tërë shenjtë, i ri kundra mëkatit. Dhe nuk mundet mëkatari të ri para Zotit, sepse Zoti është dhe drejtësi. Siç nuk ri dot fajtori para gjykatësit. Si mund të ri mëkatari për para Zotit? Nëse Zoti i afrohet mëkatarit, mëkatari pastaj duhet të dënohet. Prandaj Zoti distancohet, ri larg, që mos dëmtojë mëkatarët. Kështu që ne duhet mendojmë për dhuratën e Krishtindes. Çfarë do thotë? Të ndërgjësojmë për mëkatet tona, të pendohemi e të rrëfejmë mëkatet tona. Zoti nuk na thotë mëkatua do t'ju vras. Jo. Edhe Adami dhe Evës nuk i tha po mëkatove të vras. I tha mos hapemën e të mirës dhe të keqen, se me siguri do vdesësh, pra ti do t'ja bësh vetës tënde të keqen. Edhe kur mëkatojmë neve, nuk është se dëmtojmë Perëndin, dëmtojmë veten tonë. Perëndia i dhërohet, fyhet, por nuk dëmtohet, Zoti nuk preket nga mëkatet tona. Ne dëmtojmë veten, sepse ne i vëmë një mur ndarës vetes me Zotin. Dhe mëkati quhet si një mur bronzi, kështu e quajnë profetët, mur bronzi, aq i fortë është mëkati. Dhe mëkati lahet vetëm me gjakun e Krishtit. Prandaj dhe biri Perëndis u bë bir njeriu. E lindi në shpellë të Betlehemit. Jo thjesht për të ardhur si vizitor, si turist në botë. U bë njeriu që të shkojnë në kryq. Prandaj Krishtindja na çon te Pashka. Është përgatitje për Pashkën. Që Zoti si njeriu shkojnë në kryq që të shlyejmë mëkatet tona. Vetëm kështu shpëtojmë. Dhe tani ne duhet t'i rrëfejmë mëkatet tona. Secili për jush që është këtu, edhe unë, edhe ata që na shikojnë, na dëgjojnë, që janë të krishterë ortodoks, duhet patjetër të kryejnë misterin e pendim rrëfimit. Kuptohet, nuk është i detyruar, por është mirë që ta kryesh misterin e pendim rrëfimit për të pritur Krishtlindjen, për të pritur lindjen e Krishtit, për të bërë gati. Jo thjesht për blenjë një fustan të bukur, o jo thjesht për të kuruar, e pispilosur, e veshur, e stolisur, sepse është Krishtlindje. Çfarë vlere ka kur je pis nga shpirti? Çfarë vlere ka? Që ti je kështu e paspaltuar nga jashtë, parfumosur, dhe nga brenda vjen erë ndyrësi e kërme. Mëkati është si jashtëqitja, a kuptoni? Mëkati ka erën e jashtëqitjes. Dhe ëngjit dhe shenjtorët që na vinë vërdall, ata e dinë, ata mbyllin hundën, kush ndjen mëkatet, aromën e mëkateve tona. Vetëm djalli gëzohet, sepse djalli rri atje ku ka gjën e ndyrë. Djalli rri nëpër kanalet e ujrave të zeza. Djalli rri atje ku ka mëkat, kënaqet, ushqehet me mëkatin. Prandaj duhet të pastrojmë veten. Në anë pendim rrëfimit, të heqim erën e keqet mëkatit, të heqim pengesën, e ta bëjmë vërtet zemrën tonë, shpirtin tonë, mendjen tonë, trupin tonë, ta bëjmë një vend ku të lindet Krishti. Kjo është Krishtlindje. Po e bërë këtë, ke festuar Krishtlindjen, sa s'ka më, nuk kam vlerë fare të tjerat, edhe po si bërë, edhe po si patë të ashe të pish, e të argëtohesh e dita, je i lumtur, se Krishti ka lindur brenda zemrës tënde. Por, kur nuk ka lindur Krishti në zemrën tënde dhe ti e ke mbyllur zemrën dhe ke një vend të qelbur, atëre ti festoj Krishtlindjen morë, por nuk e di ku të shkosh, më gjej hoteli më luksoz në botë. Të mira më të mëdha që mund të shijojë njeriu, arkëtimet më spektakolare, në fund të Krishtit do jesh i dëshpëruar, do jesh bosh. E thua, si ka mundësi? Harxova gjithë të pare, u përpoqja ka shumë, dhe prapë në fund, ndjehemi mërzitur. Një gjë çuar dëm, kotë, pa tjetër.
E dini që shumë veta në fund të krishtlindjes janë dëshpëruar. E ky është paradoksi i krishtlindjes. Që ndjehen të dëshpëruar në fund të ditës, të lodhur, të raskapitur dhe të dëshpëruar. Dhe i duket në fund gjithçka që bëm, çfarë ishte? Asgjë. Pse? Sepse festuan krishtlindje pa krishtin. Sepse nuk e hapën portën e zemrës. Nuk e pastruan veten. Nuk e lejuan krishtin të vijë në zemrën e tyre. Nuk u bashkuan me Zotin. Dhe atëherë kjo krishtlindje u kthyet në mallkim. Jo në bekim. Kështu pra të dashur më krishtin, kemi nevojë të përgatisim dhuratën për krishtin. Të rrëfejmë mëkatet me pendim. Ndryshe, nuk kam vlerë asë gjë tjetër. Do agjoni paret kot, kohën kot dhe fuqin kot. Do të regoj një histori se si e ndjej në aromën e mëkatit ëngjit dhe shenjtorët. Të regoj njëherë se si një murg i ri po este në rrug dhe bashkë me të u shfajt dhe një murg tjetër. Edhe duke bërë muhabet, ky murgu eci dhe pa një qen të ngordhur. Pa i qenin ngordhur, vinte një herë, kundërmonte. Dhe ky mbylli hundën, ky murgu. Murgu tjetër nuk e mbylli hundën. Tha ky, si s'ndjeka ky gjithë aromë kaq të keq e tha, të një qeni të ngordhur këtu, qel dynjan. Po esin. Përsëri kaluan, pan aty një tjetër kafshë të ngordhur, edhe përsëri përsërit e njëta gjë, pra ky nuk e duron të dot, mbylli undën dhe iku me të vrap, ka i tjeti shumë normal. Kur kaluan dhe pak, doli një prostitut, një grua që provokonte me fjalit dhe me gjeste dhe me veprime dhe me qëndrime. Ky murgu i ri e pak shumë me pasion. Murgu tjetër, që ishte në krah, ktheu kokën, mbylli undën dhe iku me vrap. Kjo u çudit. Tha, çfarë është kjo? Tha. Ore, njëri i tha, po si ka mundësi, tha, kur kalum të ato dy kafsh, të ato dy kërma, tha, ti s'ndjeve asgjë, tha. Po te kjo, tha, grua këtu, tha, ti, mbyll undën dhe i ke me vrap. Atëherë ky murgu që e shoqëronte i tha, unë jam angjëlli i Zotit. Dhe nuk është e keqja era e kërmës, sepse është proces kimik. Era mëkatit është e keqe, dhe është e padurushme për ne angjit dhe për shenjtorët. Kurse neve era mëkatit na pëlqen. Prandaj duhet ta neverisim mëkatin. Të kemi neveri mëkatin. Vetëm kur e ke neveri mëkatin, atëherë ti e nxjerr mëkatin. Po kur e do mëkatin, patjetër që nuk e nxjerr, ti e mban brenda vetes. Prandaj nuk e rrëfejmë neve, se ne duam mëkatin. Jemi mësuar me mëkatin. Si ato kafshët që keni parë që kur futen në stan, kënaqen me erën e jashtëve tyre dhe me ngrohtësin e vetë jashtëve tyre dhe rrin atje. Po ne nuk kemi kafsh. Ne jemi qenie njerëzore që duhet mësohemi me pislikun e mëkatit. Duhet ta neverisim mëkatin dhe ne duhet të pastrohemi, të shenjtërohemi me hirën e Zotit dhe prandaj biri i Perëndisë u bë bir njeriu. Që na pastrojë nga mëkati, na shenjtërojë, na hynizojë, na bëjë të ngjashëm me veten. Siç e thotë edhe Shën Athanas i Madh, dhe Perëndia u bë njeri që njeriu të bëhet Perëndi. Mirë. Na gjej krishtlindja të pastruar, të ndriçuar dhe të gëzuar. Amin.